Po, zotë Koreshi qeshet për Himarën. Po, pa por, zotë Koreshi dhe argumentet e ti. Si ishe vërteta si pasus? Ore, po të kishit gjithë si zotë Krashi, ishe, mos të ishe i dutë rama, si zotë Krashi, nuk ishe vëjbe qeveri teknike, po pëse ishe i dutë rama, ishe i frikë rama nërë. E kupton ti se, ndryshon, nuk është me mentalitet londinezaj. A i është me mentalitet KCK-je, PPP-je. Pra, tani, ja të themu një argument, zotit Krashi. Si ka mundësi që nga 8 korriku i vitit kaluar, ASK është blokuar, e bën ai Kuksit, ai Peqinit, e Rogozhinit, për shumë një letër që do të kishte Lushnja, me këtë budallikun e Dallëndyshës, edhe të Ramës, u nda 400 çelëvikata, u nda prona gjithë i Mariot dhe para zgjedhje. Ma shpjego pak ti mu, zoti Krashi, kë? Ja këta fuqi keni ju pra si shtetë, që shkoni atje të bjerë votës se do t'jap letrat e shtëpis. Që se e bim rapë, e kuptoni, ja ka që thjesht, e shka që nuk ka, zoti Krashi, po pra. Familje, për 4, ja 1600 vota diferencë. Ka që thjesht është, po pra. Shko vetë. Po, jo, jo të kuptosh këtë njëse qa vlerë ka ajo tokë, ja po të them dhe një. Për njëri që nuk ka letra toke, që ka, i bërë është brabart me të zero, po i dhe një qervikat me 500 metrë katrorë truall, që atje është me 1.000 dhe në 2.000 euro metri katrorë i truallit, ti ke dhe 1 milion euro shpejt e shpejt ati, për qef, vlerë, pronë, mes t'i marës. E nuk t'jap ka i 4-5 votat, ato 1.600 votat që ishin përfundimi, ja ka që thjesht bështetje. Nuk është bështetje, ose si zvajtje i që nesër këmbire, një nga deputetet që vajtje ti, me gjithë që kishte pakur firma ti, yrë, byrë, gjithë, i shpëndava ti në tërbaqë. E di mirë, nesër është ati e të ne. Dërbaqë ati i mori gjithë radhë, qa kishë ja zbrazi gjithë kamionë. Ani, o të zotëri, ka një gjithë që nuk shkonë, nuk lërë gjithë administrata, që edhe dumë fungu plerave, nuk mund përdorësht ti se ti krymi njësë dhe nga në letë të bjerë, nga të bëj pasuri sot të një ja për para zjedhe dhe bjerë votën. Kjo është një bërim, një akses që ta jep e qenit në qeveri. Nuk ka drejtore shëkej që nuk e firmosë në letërën, dhe si da firmosë dhe po të shikosh të gjithë dhe të tjera, dhe të bëj pronar milioner brenda një natë, pa tjetër që do ka të vodër të edhe të për tjetër të jamsh. Zotë Krashi, po tha... Me një argument, pa letë tjera,